Normi, mirë se takohemi sërish në emisionin e përditshëm në muain e beqat Ramazanit. Mirë takohemi në kthimi tek Zoti. Do të flasim sot për një dimension të rëndësishëm të fesë islame, do të flasim për dimensionin social të islamit në përgjithësi dhe do të ndalemi gjithashtu tek agjërimi të muaj Ramazani, dimensionet e ti sociale. Do të flasim për tjetrin, qëfar koncepti ka islami për tjetrin, qëfar përgjithësi dhe qëfar raporti duhet të ndërtojmë me tjetrin. Për të forur mbi këtë temë, unë kam fëtuar sot hoqë në ndërruar Vladimir Kera. Hoqë mirë se vini. Mirë se gjithë, ka për fëtesë. Po le të flasim pak për konceptin e tjetrit, si është e Islamit tjetrin. Ë uh, tjetri mund të jetë uh, i ngjashëm me ne, mund të jetë gjithashtu i ndryshëm, por mund të jetë edhe i kundërt në disa raste. Çfarë qasje ofron Islami në raport me tjetrin? Pasi këtu janë dhe po themi dhe ai dimensioni apo ai momenti ku sprovohen dhe qytetërimet pasi bën të mëdha, si e trajtojnë tjetrin? Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Zotit, mëshirues, mëshirbërës, falënderit një herë për ftesën dhe lutja Allahun xhaleshanu që ky Ramazan të jetë i mbarë. Në fakt, kjo është shkruar dhe në shumë ka shkruar për këtë aspekt ku flasim për atë që quhet për plasje qytetërimeve. E përmendin ka shumë të cilët kanë filluar të shkruajnë në këtë sferë dhe konsiderojnë këtë botë ku ne jetojmë si një lloj përplasje me me tjetrin. Pra ne jemi në një përplasje kulturash, përplasje idesh. Ë ndërsa në fakt Islami këtë lloj teorie nuk e gjente tek kë Islami këtë. Përkundrazi, Islami, në një prefrazim pare, të timin, po them, ka përplasje vetëm ignorancash, ndërsa qytetrim është nuk gjenë përplasje. Me qëfar kuptimi? Nëse du të hedhim kënveshtrimit e ka jetet kuranore dhe jeta profetike, neve do të na e sjellë shumë mirë këtë model për cilin ne tani. Por shumë, po flasim tani. Për shembull, po ta hapësh Kur'anin famlar, do gjesh që qofshin fete të tjera, qofshin edhe brenda llojit, mënyra se si i trajton Kurani nuk i trajton në vetë vete si të kundërt. I trajton në në aspekt parimor të kundërt. Për shembull, kur profeti Jon alayhis salam shkoi në Medinë, i gjetë i jehudit që futët, të agjeronin ditën e djetë të Dhe i pyëti ato, tha ju pse agjeroni këtë ditë? Ato tha në agjerojmë sepse eh, Zoti i Madhë ka shpëtuar profetin Musa nga faraoni. Profeti Jonah alayhis salam thonë nahnu hakum bihi. Ne jemi më meritor tha për këtë ngjarje kaq të madhe dhe këtë histori kaq fisnike dhe këtë profet kaq fisnik. Dhe un tha do agjëri dy ditë në shenjë respekti për të. Pra, kur bëhet fjalë për punë të mira, për ta në këtë lloj parimi, feja tjetërin e ka pjesë të vetën. Nuk e konsideron pra diçka të huaj, diçka që s'e njeh, diçka që e kanë në kundërshtim, diçka që e ka përplasje. Përplasja ose si thuash e huaj ose ajo për cilin diskuton islami, që e vendos për balë një lojt diskutimi, është kur bëjmë fjalë për veprimet gabuara. Dhe imam Shafiu thotë, ne urrejmë gabimin, për po jo gabimtarin. Ne thot duham të heqim dorën nga mëkati, por mëkatarit i themi që zodit derën e ka hapur. Ne i kërkojmë njeriu, u thotë që ka një opinion ose një mendim gabuar, që këj opinion ishë gabuar, po ti mund të t'je shumë njeri mirë. Ky është një aspekt, aspekti dytë, në islam ka një lidhje shumë të fort, ma dje po thuj të pandashëm, këllu e regullaj. Mardhënjet në islam ose adhurimet në islam janë dy dimensione. Të gjithu lëmat janë dakorcuar në këtë pikë. Ka mardhënjet e njëriut me Zotin, pra adhurimi që i ka njëriut ndaj Zotit, ka dhe në një term po e përdorim fjalën adhurim, po po themi bashveprime, marrëdhënie të cilat shkojnë në nivel adhurimi që në momentin kur kryhen, kryen lidhjen e njeriu me njeriu. Për po shembull. Pra A, ato janë adhurime kolektive të përbashkëta në raport me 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 tjetrin, sepse. Patjetër, po dhe efektet. Pra në vetë vetë adhurimi i kryen të dy lidhje të jetën kohë, shumë po thuj se gjitha adhurimet, për po shumë po marim namazin, Allah o thonë Kur'an, inë në salate, të nëhani lë fahshaj u e lë munker. Më të vërtejë thotë namazi të ndalon, ose më sak të frenon, të abon të mundur, që ti të heqë dorë, nga pun të këqia dhe të rryra. Veprime të këqia janë veprime fizike. Veprime të rryra janë veprime shpirtërore. Pra namazi ka një efekt të tjilë që ty të frenon, pa është një metodik, pa është një mekanizm i cili ta mundson, që të mundson që ti ta mbash veten nga veprime të tilla. Mirë po pyetja lind, veprimet e këqija ato u rryrën ndaj kujt i bëjmë ne? Ndaj Zotit, a është i lartsu, më është lart madhnum, si bëjmë dot në ndaj atij? Në nësi i bëjmë, i bëjmë ndaj njerëz ose ndaj vetes. Dhe uh, Imam mia, që libri vetëm shmuar el fatwa, thotë kështu tekstualisht. Nëse namazi thotë i kryer, nga një besimtar dhe pas kryes e namazit nuk heqen dorë nga vëprimet të këshia të cilët dëmtojnë të tjerët ose vetën e vetë, ose vëprimet të orryrët të cilët dëmtojnë vetën e vetë ose të tjerët, thot a i duhet e rikthejhe të falet edhe një herë, thot i bëndë Tekstualisht të thot, pa duhet a ri përseris namazin sepse duke si kur nuk është faltët sepse nuk i ka dhënë efektin. Pra ka një lidhje kaq të madhe. Pra ka thelbësore Islami këtë të, këtë raport me tjetër, ose dimension ose efektin raport me tjetrën nuk e ka thjesht një aksesor që edhe nëse mungon nuk është ë nuk është nuk ka vlerë ajo. Ka luajtur ndaj parim dytësor i fesë. Është thelbësore. Në fakt i e lirë nëse më jepet hapësira, do të them një koncept. Gjë argumenta pafund në fe. Që haku e drejta ose pa që bën njeriu ndaj njeriu është më e madhe se ka njeriu me Zotin. Haku i robit ndaj robit është shumë më i rënd, shumë më i fort, është shumë më goditës, bën më shumë dëm se sa ku njeriu ka një mangësi ndaj vetes dhe Zotit vet. Do ta bëjmë argumenta. Që ta thotë kështu, kështu, kështu e trajton dhe kështu e konsideron vet Zoti. Kështu e no, konsideron feja. Do të sjell argumenta pafund. Pejgamberi ona le salatu selam ka thënë kështu. E kam pëtër i dërgurë i Zotit nësi i njëri bje dëshmorë në rrugën e Zotit. A i falën të gjitha më katët, ka thënë po përveç borgjit që ja ka marrë dikujt. Po, pra përveç borgjit. Sh, sh, Vendos në pa një hak tjetëri. Pegamia jonë a lesi nam, ka shkut i ka falë gjenazën dikujt. Dhe ka pëtër, a ka borgj kënë njëri, dikush pra, a, ja për kënë bërë halal, a ka borgj kënë njëri, dikush ka thënë dërgumë i Zotit, më ka mua borgj. Trasmetimi është i tjilë, profeti nuk e ka falë gjenazën, dhe e sa ka dalë garantu e si borgjit. Pra mardhenet financiare janë dhe mardhenet fetare, nëse mu thejmi. Pra mardhenet financiare, ekonomike, shëqërore, fjinsore, misore, bashkërtore, me radhin shumë mardhenje. Ne po marim i aspektu. Për kam e e shumë ka shkuar, i dërguar e jonë ka hyrë të këshpje një sahabiu të ndëruar i cili për në jetë moshtre. Tregonim në basi, thot e këshin zënë, e thët bardha, thotë. Në atë kohë kështu e konsideronin një lloj smunje të tillë. Futet profeti Alayhis salam brënda dhe i thotë: "E shikon që ai po i ishte në momentet e fundit, mirë po nuk nuk po jepte dot shpirt." I thotë: "Ku e ka nënën?" thotë ky. Po është po riu, a ditë. Thotë: "E të prezantoj me nënën e këtij sa bio të ndëruar." I thotë: "Bëj Allah." Thot. Nuk ja boj, thotë i dërgumizohet sepse thotë uh, Jo rallë ka bërë një diferencë mi disme e dhe bashortës vetë. Këtu ke kjo pikë, ka mundësi dhe të abuzohet, por kjo ishte rrasë real rralë me sa duket, se në kur abuzohet nuk zënë haku, por kjo ishte rrasë real, që kishte e, kaluar ku finët me sa shifët. Dhe, profetë e lësëram thot atëherë, thot përgatit një një zjarë jashtë të të hedhe. Ajo thot, jo i dërgumë zotë, thot, jo në zjarë, edhe i delë shpirti. Pra ka i lidhje i është zakoni shumë madhe. Nuk është e letë kjo. Dhe në islam është një raport po thuisi drejt për drejt. Në një fjalë sa më popullore, një riu i cili ka mërdhënjët korrekte me Zotin, automatikisht i ka dhe me njerëzit. Në pra, përgjithësi. Në, nëse, nëse duham të matim, po thejmë, fetarin ton, uh, atë uh, duham të matim në mërdhënjë që kemi me, me tjetrin në përgjithësit që kemi, në raportet që kemi dhe po themi në të drejtat që, që, që eruem dhe kujdesi për jithi. Ndërkohë që uh, uh, letrasim pak për uh, po themi dimensionet sociale të, të, të fesë islame dhe të rriteve islame që uh, që përgjithësit që kemi për që në ndim të tjetër, në përkra të tjetër. E kuptuam që nuk ka sens që një besimtar, një dhuruës, uh, tjetë njëri pa drejt në tjerve, tjetë njëri korruptuar, njëri arrogant, dhunues etj si etj. Po le të kalojmë në një nivel pak më, po themi, ndryshe. Çfarë përgjegjësisht kemi për të ndihmuar të tjerët ose çfarë të drejtë kanë njerëzit tek mundësitë dhe kapacitetet që ne kemi? Ë në fakt po ta shikosh vetë feja jon, Islami ka sjell mekanizma që njeriu e bëjnë që një sociale. Pa e ndihmojnë atë që ta shfaq këtë aspekt njerëzor të tij. Shikoj njerëzit në përgjithësi, ka nevoj dhe t'japen. pra ka nevoj dhe t'ndihen e kontribuës në shëqëri. Me po islami ka sistemuar, jo vetë mënyrën, jo vetë më formën, por dhe dimensionet, e kësaj, e këti loj hapsire që njëri ju e donë shpirtin e ti. Ti ke edhe atë e istë më dhaj, unë diku e kam gjetë tek knicja për shumë, më ka borë shumë për shtypje, të kështu u foli zarathustra nëse se kam, kam pimë, thot kështu. Thot njëherë, thot dhashë, një të varfër, nuk e kisha për zakon të tipja të varfërve. Për për njëherë kur pash një lypës, thot në rrugë, më preku jashtë zakon e shumë dhe i dhash. Pasia dhash, thot lëmoshën, ishte i vetëmi moment që e ndjeva që e kisha shpirë, thot. A e kuptova, më, më lëvizje, thot, diçka që e kuptova që është një, më, më zhua një dimension tjetër, thot e. Pra njëriu e ka këtë nevojë. Ta një vetë jonë. Pra sa do larg të vërtetës të shkoj, po themi si puna e paktën ky autor një herë që ka qenë si, qen si rasti një sa po dhe shumë tjetër. Amba thot, këtë moment ka momente dhe dimensione ku Zoti ja po themi ja pasuron të vërtetën. Të vërtetën. Patjetër, vetëm ne nuk jemi të vëmendshëm. Zoti në mënyrë të vazhdueshme pak të pasuron, po njerëzit nuk janë të vëmendshëm. Ë uh, për të kthyer tek uh, pjesa e Efes. Vet Islami në mënyrë të vazhdueshme. Për shembull, marrim zakatin. Zakati është një obligim fetar për një sasi të caktuar kapitali, Por kategorit të caktuar se kjo shumë rëndësishme. Për kategorit të caktuar, pra, nuk je tia i që e zjedh kategorin, tjetrin, është vetë nevoja, gjindja sociale, problematika që e zjedh në dihme në të ndaj ati. Dhe Zotë e ka për obligim të i për zekatin një herën vitë. është obligim fetar Ti ke për jetimet, po ti jetimi nuk e pyshe që farë është, e nga është e çfarë kategorie je? Je me mendimet e mia apo si e me mendimet e mia? Ke origjinën time ose ke origjinën time? Ti ai thotë është jetim, ka një status tjetër. Pamvarësisht kush është ai pra. Ti ke bërë detyrë ta japësh ja atë. Dhe uh, janë janë gratëveja, janë njerëz rrugës, janë xhastë e sa me radhin shumë kategori, të cilat i përmend feja. Vim tek uh, aspekti tjetër, siç është agjërimi për shkakun në aspektin e agjerimit ne kemi për po shtrimi i ftarëve për nevojtarët. Për atë që ka, nuk ka mundësi ta gjeroj. Ma një rast, një risk ka mundësi ta gjeroj. Në Islam ka ose shpaguar agjerimin në bazë të një kuote që e nxjerr vetë institucionet në bazë të ekonomisë që ka vendi, ose ai ë e shpaguan ditët më vonë kur bëhet mirë. Marrim rastin kur ky do ta shpaguaj. Kush janë kategoritë që e shpaguan? Kategoritë që janë nevojë. Ky nuk e zgjat kategorinë. Ky intereson që një njëri që është nevojë për ta ushqyer atë dhe ky e ushqen. Pra, shiko se si ka mekanizma që vetë feja ndërhyn. Unë marrë në rast tjetër, rriti faljes. Ne kur falemi, ne kur drejtohemi në saf nuk i kemi uh, rrjeshtat me me numra. Ktu është i pari, ktu është Zvenc, i pari, ktu është nën i pari, ktu është Zvenc kryetari i rrjeshti, nuk është kështu kush vjen i pari ulën saf par, kush vjen mund vjen i fundit ai që mund të ketë peshë më të madhe atje në fund do rri. Dhe në krah ti nuk i zgjat njerëzit. Dhe po ta vëmë re, ato që e ushtrojnë praktikën fetare, dhe na një që se ushtronë, shkoj të shikoj sa interesant është, mënyra se si ullen, është komplet rasore, dhe ullja është shumë e afërt, dhe kur momentin kur falen të gjithë, janë shumë afert njëri tjetërit. Nëse ato do të ishin në një rëthan tjetër shoqërore, ma i shumë afërsi, kam përshim që dhe po ishe përthuisa e pa mundur. Që një i shumë i pasur, të ketë në rrjesht një ajtë varfër, dhe të ketë në gjitur me trupin, dhe kjo është i fokusuar ke adhurimin. Për nuk, pra shi... nuk ndodhë kjo në asë një organizim tjetër shëqërë, asë në stadium. Po, thusë është e pa mundë, që cili ka distancën... Ja, nuk... Edhe atje ka, ka, ka bileta për kategorinë caktuar. saktuar... Nësa ne kemi ndryshën edhe kur përfundojmë namazin, këthejmë japim selamin, japim japim selamin, më nërë në figurative, unë shkoj e shofë, e shkoj kush është kënë krahë ka një dimension komplet edhe pastaj kur futesh në xhami, siç thotë Beković, thotë futesh në opinion, Futesh në një opinion për bashkët. Ke lidhje, mjafton të shikosh tjetrën 10-15 herë në suaj të bëhet i afërt, bëhet i njohur. Imagjinoj njëri që fal gjithë vaktet. Edhe ai që s'është i bëhet i njohur, i bëhet i ftyrë para, bëhet miqsor e thëminë. Nuk është më ke përplasja e me tjetrin, është një lloj harmoni me tjetrin. Dhe kur del rrug, e shikon namazin si një mundësi për të bërë më i mirë. Pra dhe kur jep zekatin, në shikon si një shancë për qërë më afer nevojtarit, dhe këte e konsideron adhurim, nuk e konsideron asë në shtrim, asë e bën pa vëndet, sepse adhurimit e këne ka dy kushte, forma edhe vëndet i lirë. Po i badeti nuk pranohet, adhurimit e këne nuk pranohet në presion, nuk pranohet namazin me dytyrim, asë përsa më me dytyrim, asë falja me dytyrim, të njërë vullnetare. Pra po gjithë mardhenja du tjetë e vëndetshme? Në vëndet lirë pra bindja të këne, që një adhurin adhurim të pranohat të dëbën të imia, ka dy kushte. Tjetë, konform regullave, të cilët i përcakton aji që ta ka kërkuar adhurimin, pra nuk mund falë si duashti dhe nuk mund ta bësh si duashti, dhe dy du tjetë në hirë në vëndajt të lirë. Ti vjen me vëndajt plot, dhe ti eshe bindur që kush vjen, vjen me vëndajt plot. Vjen i lirë, nuk si do mos në këtë koku jemi ne, pak të me qësimi mujnë në Ramazanit, pa të rrish, ka shko, as, duke që është një, një bindje, një vëndajt i lirë, dhe inshallah ke Zoti për këtë bindje njerëzit kanë shpërblim e pra, të jashtëzakonshëm. Është është i veçantë agjërimi edhe raport me me adhurimet e tij. Nëse adhurimet e tij ndoshta shpesh mund mund të po themi mund të publikojmë në një foto në Facebook uh, që të shkruaj në qapë, që në prezenca në xhami ë uh, ë uh, agjërimi e tij në tjerë dhe Nuk e si nuk e si e Prandaj thon Zoti agjërimi është vetëm për mua dhe unë e shpërblej. Hadith kutsi. Sakt agjerimi, thotë Zoti, është vetëm për mua. Pa të regonë për elementin sinceritetit. Vetëm për mua dhe unë është për mua. Ndërko, letë flasë pak për dimensionit sociale të, të agjerimi. Pra, në agjerojmë dhe agjerimi në kuptonë vjetë për gjithshme në nërprejë ushimit dhe pjes nga më gjezi dhe i në, në, në përëndim. Po, ndërkohë, cilat janë dimensionit sociale, sepse duke cikur si në këtë rast në vetëm heqim dorë nga pia dhe ushimi, po, a ësht ky agjërimi i plotë a mjafton kaq për atë që do të agjëroj apo kjo pasaj përkthehet dhe shfaqet edhe në në element të tjerë. E para i ndërruar i lirë njeriu ka nevojë që një herë të reformohet për veten e vet. Agjërimi ndikimi kryesor e bën ke njeriu. Në momentin kur njeriu në dimensionin e individual pson një lloj reformimi, është i gatshëm që të jetë për shoqërinë. Pra ndodh shpesh herë që ne kur, kur përpichemi të shtrihemi në shëqëri, me idejën që duham të jemi sa më social, nuk mund të jemi sa më social pa pas një reformim të gacën për pranuar, eh, të pranuar divergjensat të pikpamjet të ndryshme që ka shëqëria. Pse duhet të them të? Duhet të them të se kjo ka një aspekt të rëndësishëm. Kuran famlart, Allahu thotë kështu, le në rridu minkum gjezeen u ele shukura. Kur Ali radiallahu anhu ipte sadaka, dhe bënd e mirë, i pëtë lëmosh, njerëzit u futni në një e, siklet për ta falendruar më nëjtë vazhdushme. Aliu ju thonë të kështu, nuk duhem për jush, as falendrim, as na e kompesoni, e bujmë për hatër të zotit, dhe zotit e madhë këtë fjalë e bënd për jetëshme. Pra ti e i gatshëm, tja dhjapish dikujt diçka, edhe nësa e nuk të këmben, një. E dyta, kur vim në agjërim, njëherë dimensionet janë, unë them, në të gjitha shkallët. Fillon ke individi një dy shtrihet ke familja vet. Ridimensionon marrëdhëniet familjare. Në çfarë kuptimi? Iftari për bashkët. Në kohën e shpejtësisë që jemi ne, ku ë uh, gjithse cili ka një lloj individualizmi, gjithse cili se thua ka botën e vet, jo shpesh herë tryezat e shoqërisë tonë janë të mundura që të gjithë një në një kohë për shqyt punës, justifikimet janë. Qëfar bënë Ramazani? Dhe është nga mirësit mëdhaja të iftareve. Rikëthen të rjezat. Rikëthen atë uh, thejlbin e shëqërisë. Pse? Nuk del do të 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 shëqëri nëse nuk e ke regullua pikër ishë këtë rjezë njëherë. Pra, regullon vetën, regullon përpishës të ridimensionosh më rëdhën një familjare. Bashortja, jep tjetër vlerë, uh, qëndrimit në shtëpi. Sepse gatimi asa i asaj iftarit, konsumimi i pjesëtarëve të familjes, vetë pejgamberi na thot kështu. Kush e shërben, kush e përgatitë, kush e servir atë, kanë se vapët e agjëruesit pa ju paksuar ati që ka agjëruar. Dhe kjo është një garë për të rikëthy dhe njëherë dimensionet. Me bënë këtë garë e bënë fmin nga garusë, e bën vajzën e madhe garuse, e bën djalin e madh garuse, e bën bashortin garuse, mund ta bëj gjyshin garuse, mund ta bëj gjyshen garuse, pra i fut gjithë në një garë se ç'është se vapësh. Nuk është këtu është detyra jote, është detyra ime. Ktu, këtu është s'është së çështje detyrash, pra nuk është çështje edhe një ajo që quhet që konflikt. Është çështje harmonie. E rikthem edhe një dimensionin e adhurimit. Po kush është dhe kush ja kujton? Një punë mirë. Po kështu është dhe kush i për namaz, po kështu është kush i së syfyr, po kështu është kush i hapi gotë ujë, po kështu është. Pra të gjitha këto përfshihen këtu. E treta gjë me shoqërinë nëpërmjet iftareve. Pra në Ramazan ne kemi iftare, të cilat ë uh, uh, kanë që vetëm Islami nëpërmjet agjërimit e ka këtë lloj dimensioni të tillë. Por gjithsesi çdo aktiviteti që bëjmë ne, një leçi i zgjedhim njerëzit, që kjo është e pa diskutushme, që i zjedhim ne. E dyta, leqe ka shumë hatër mbeti e herë, më thiri mu, po pëse më thiri kësho, po si më thiri ashtu, po më ullim fillim, po më ullim fond, po nuk më lam fillim, po më këse vun vend keq. Leje një herë që fillojnë qatë zjedhim, qatë bëjmë, si ta bëjmë, halë pra i madhë. Pa iftarët edhe pëse një në forme dreka dhe darkat që organizojmë, po pra ka diferencë të madhe, nuk është një të Sepse dhe se dhe i ka zjedhë zoti, dhe ti e ke privilegjit ka nardhë, se ti matësh nga shpërblimi, <laughs> jo nga aparenca, e treta ulet kudo, sepse është edhe e ndjen për kënaqësi që merr pjesë këtë kolektiv. Ulën njerëz që mund mos njihen fare dhe krijon një komunitet të përbashkët fetar. Iftarët shkëmbehen herë herë dhe na për komunitete të ndryshme. Ftohen edhe komunitete të ndryshme qofshin fetare, qofshin stresa sociale, qofshin uh, individ të rëndësishëm me një individ që janë në një në një dimension komplet tjetër të rendit shoqëror, pra siç e kemi darë ne sot se gjithë njerëzit të rëndësishëm janë në mënyrë në fe nuk ka njerëz të madh dhe të vogël. Në fe ka njerëz që e ka kuptuar pse e ka sjell si Zoti nga tokë dhe ai që s'e ka kuptuar akoma. Kështu kam në fe. Me po shoqëria ku jetojmë i ka të ndasi, pastaj vjen tek sadaka fitri. Besimtari e ka obligim po sa deka fitri është specifik për të varfrin. Nuk është se është për një kategori tjetër tashmë. Madje në fesh e tillë, pra ka këtë dimension kaq të rëndësishëm sa që Islami e konsideron shoqërinë si një trup. Nuk është për edukatën tonë si fetar. Që një pjesë të gëzoi dhe pjesa tjetër të vuajë. Nuk e kemi ne në pikpamjen në filozofinë tonë, sepse nuk e quaj të kundërt atë. Nuk e konsideroj dikush që ja je atje ti po le të vuajsh pra. Pra në një në një civilizim në një qytetërim konfliktuos, kuptohet sikur festa është vetëm për për disa vetë, Kështu që nëse tjetri mungon, kjo është një mundësi e mirë për për veten. Ti po thonë që një islam, e, e, ka në Islam ë kapacitet janë të pashtershme dhe e, nuk nuk mund të festohet pa tjetrin për krah. Në të kundërt komplet. Prezenca e tjetrit e bën më të kënaqshme festën. Për shembull, ne nuk e falim dot namazin e Bajramit, pa të Bajramit, pa shpërnda sa dhe ka fitrin. Nuk, nuk, nuk mund të shkojmë të afalim. Që do thotë më praktikisht, pra unë nëse kam një të varfër afër shpistime, nuk mund shkojm të shkojmë të gëzoj, se më baramu ka e barami, do vishës bukur, do marit grunë, do marrë shkallë majtë, do t'i veshë shmirë, do parfumosës, do lashë, do regullohësh, do dalish herët më gjesë, do, kesh, do këthejesh me fejesë. Nuk mund t'a bëjën të kur dikush në me mua nuk ka unë jam i detyruar në fe, obligim fetar, se njëri ju jo e gjithmon e gjenë, pra ndaj vjen zotin ndihmon, e një gjithmon njëri ju jo e gjenë rrugën, vjen zotin dhe sistemon dhe ndihmon, dhe e nxjen një pozicion të fisëm, që dhaj po të mundohi zotë anëzirë dhe do të vetën e vetë. Vjen dhe i thotë qësa dhe kafitrin, fitrin, varfrit, pas taj vazhdo, pse festojmë gjithë. Dhe është rasti mirë të përmendim, në të rralat festa, që bëjnë shëshërit njërzore, në të rralat, Islami, festen, e ka një dimension shumë të radhë. Nuk e ka aspektin të thjesht individual. Për shumë me, unë të jam fest në vidit të ri. Gjithë të cili për vetë, E A që ha më mirë, po ky është gëzot më shumë. Vetëm për vetë, nuk është se do të shikoj dimension shakjerorë. Ne, ne, edhe një fitër bajram, edhe në kur banë bajram, nuk e kemi kështu. Nuk mund dhe mund, një tretën, thotë profeti. Edhe në kur banë bajram, vetën, Pare fisit, komshive, varfeve, orë ndarje e jashtë zakonshme, që edhe po ta menduar nëse njerëzit në rullit, edhe po ta u tullimit ta mendojmë. Si dalë më fisnikun, kërë bëj një punë? Nuk do dilë më fisnik se si shmakasit dhe zote, nuk dalë do. Më ndjerë një pozicion shumë të fisëm. Sa që rralë herë, ose si thuesh, rralë kush ka rritë ta bëj këtë lojtë dimensioni. Edhe unë iftoj njerëzit, them shpesh herë, edhe po mës ta besoshërë, e ti praktikohesh se do të dalësh fisnik si njeri. Del fisnik. Nuk mund dalësh ndryshe më mirë. Ne pra në këtë lloj dimensioni e kemi kaq të rëndësishëm dhe kur vim dhe ke festat, prap e ruajmë këtë lidhje shoqërore. Falja për bashkët. ë organizimi kolektiv, urimi njëri tjetrit, është nga të rëndësishme, ne urojmë njëri tjetrin. Pra arrim ta urojmë njëri tjetrin për Abraham, përpiqemi që të të mos na gjej baram e thot profeti Muhammed të ngatruar me njëri, pa marr hallollëkën e ndaj njeriu ose pa më pas atë mbetje me ndaj njëri, pa përpiqje me të fitojmë këto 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 zemra si thosh ose këto konflikte që janë njerëzore të cilat nuk është mirë ti ti mbyllim këtu sa jemi këtu. Pra mos tjetër, i shoqërojmë deri atje. Tjetri është i domosdoshëm në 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 rrugtimin ton, pra nuk mund të bëjmë patjetrin. Kështu që tjetër e vetëm që nuk shifet, po themi, si, e, uh, si një konkurent i mundësive dhe i kapacitetet, por se shifet si aleat i, i, i pashmangshën, pra nuk mund të rritëm besim pa tjetërin, nuk mund të festojmë pa tjetërin, nuk mund të adhurojmë pa tjetërin. Pra duke sikur tjetëri është edhe matësi i punëve dhe i jetës. I veprimeve se, se si si ne e kemi në shoqërim fakt, po ta shikosh për shkakun, nuk është falja individuale, si falja kolektive. Profeti Muhammed thot falja kolektive ka 25 vapa më shumë. Nuk është njësoj. Nuk është njësoj për shkak të si iftar individual si iftari kolektiv. Pra për, kur kur hapet në dimensionin kolektiv, është tjetër ka tjetër um, formë adhurimi. Madje madje uh, në fen ton, për shembull i bën kamer Xhozi kanë një libër që quhet uh, Zadul Maad, tek ai libri thotë kështu. Ëm ed-dinu kulluhu khuluk, fa men zada alejke fi ed-dini, zada alejke fi l-khuluk. Feja e gjitha na qenë ka pra thëdo njërës, fjalë më njërzore, moral dhe sjedhje. Kushta ka kaluar? Këtu, ti shë bindur që ta ka marrë fej. Edhe profeti jonë, a.s. thot, ed-din, el-khuluk, pa ed-dinu kulluhu khuluk. Feja është si e dhe të të jenë. Aja është rezultati, aty duhet në qërë. Aty matët efekti a, që ka lënë të këti. Besimi dhe feja. Prandaj ndaj dhe që është besimtar, nga kriterit e besimtar dhe që i besushem. La imane, limen la, emane, lehu, thëtë profet e lisan. Nuk ka besim, aja që së është i besushem. I besushem ke njerëzit, pra se. <laughs> Prandaj është nga efektet e besimi. Besim, një do thot i besushem. Uh, më hues, ke tendenca që edhe të më hoshtë tjertë ke tendenca. Pra i ke parametrat, se nuk ke mekanizmat se si ti arruash tjetrit respekt, se si ti esh afër, nuk ke mjetet, nuk ke ti mekanizma. Ti harron ti apsh lëmosh. Ose për humbësh, nuk jep dot lëmosh. Vjen feja, të kujton, të zbukuron, ta bën me sevapet, nxjerr fisnik, edhe thotë ke shpërblim apo të tjetër pafund. Pra, pjesë e riteve dhe e adhurimeve është dhe lutja për tjetrin, pra është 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 gjithandej është e Po, me sa po kuptojmë duke si kur lutja për tjetëri nuk ka kuptim dhe nuk është e plot, a, pra është e mangët nëse nuk shëqirojt dhe me ndimen për, për tjetërin. Pra, tjetëri është pjesë e lutjeve të besimtarit, po mbi të gjitha është dhe pjesë e, e ndimes së, së besimtarit. Në fakt të bërë mirë që e sole, sepse lutja në islam si pas uh, usulit, si pas e, parimeve ose bazave, si thush, ka dy forma. Ka ka u liwa fejlë e që e tonë ka me fjalë dhe me vepër. Një njëri, për shemu, nëse të themun një pasaniku, kam nevoj për lëmosh, a i ka obligim të bëjtë të dyja. Dhe thotë, zotit, në një moft, edhe t'jap. A i që i kërkohë lëmosh dhe nuk ka mundë si t'jap, këti i takon fjalla, i takon lutja. Pra, edhe falendërimi këshu është. Kër e falendron t'i këndë, ose kur e falenderon Zotin, e falenderon me fjalë dhe me vepër. Kur ke mundësi ta bësh veprën, vepra ka përparësi ndaj fjalës. Dhe lutja, kur ti ke mundësi që për lutjen ndaj tjetrit, ke mundësi veprimin, veprimi ka përparësi ndaj fjalës. Dhe fjala e shoqëron veprimin. Në momentin kur ti ke mundësi ta bësh dhe jep vetëm fjalën, konsiderohet jo e plotë konsideroj lutje jo e plotë. Sepse ti ke mundësinë, je ai i mundësisë. Sa që ka pas ë uh, uh dietar të mëdhën, pa kjo është ka pejgamberi on, po që e ja kanë thënë si fjalë, që forma më e mirë për të lutur për tjetrin, për të lutur për veten tënde, thon lutu për tjetrin. Ço thot profeti on Ali selam një hadith të saktë. Thot ku njeriu lutet për një tjetër, që Zoti pra tja bëjë marrë, ta me radhë, një engjull mbi të thot amin edhe për ty. Pra, në farë është lutje e dyfishtë, është përfitimi dyfishtë. Thot dy amin edhe për ty, po edhe kur lutet për keq, çu thot engjëlli. Dhe kjo është e rëndësishme. Engjëlli thot amin edhe për ty, dhe profeti thot, a nuk është mirë që engjëlli lutën për ne? Pra, lutën për tjerët. Në forma më mirë, e mirë në fakt. Në forma më të mira thon ulemat, për vetën të lutur për veten tonë është lutja që Zoti të jap mirësi tjerëve, të ndihmojë të tjerët, të jetë pra siç thotë pejgamberi sa më, Uh, khairun nasi anfa'hum lin nas. Më i mirë për robve, më i dashur fakt thotë atje, habbu ila Allah. Më i dashur ke Zoti dhe më i mirë ke Zoti është ai që rri me njerëzit, i ndihmon ato, i duron provat e tyre. Më i dashur ke Zoti thotë ashi që është me njerëzit. Përderisa njeriu është ndihmë në Zotit. Thotë Zoti është ndihmë në robit, përderisa robi është ndihmë në njeriu tjetër. Kur viziton thotë një njerëj, thotë profeti Alsam një të sëmur, 70.000 engjuj e shëqërujnë deri sa dalë. Po kërë e bën për hadër zotit, një nuk e, nuk e bënë thjerë se tim ka ardhu për dhvi, që më stushti se së të dha unë, se kështu i bje vetëm kërë në vishë dhvi, kërë se kërë ke për hadër zotit shkonë edhe pa e një fare, ke mundësi, ke hapsi o shkonë. Pra, tjetëri duket sikur është boshti uh, dhe etaloni uh, i madhës i, i, gjithë fesë dhe edhe i besimit tonë. Le të shpresojmë që në këtë muaj uh, tjetri tjetë të jetë pjesë e lutjeve të besimtarëve, porse se edhe e ndihmës dhe për krahasë të tyre. O Zoti ju, ju shpëlbef për për kohën dhe argumentet që na sot. Faleminderit, amin edhe ju. Për këtu e mbyllim dhe takimin e sotëm, pra uh, u duket qarta si se tjetri do të jetë pjesë e argjendës ton, e përgjegjësisë ton, e ndihmës ton dhe e bashkëpunimit ton, duke filluar nga ata që janë të afërmit tan, që janë familja jon, ë farefisi jon, komshit tan dhe dhe gjithë shoqëria. Unë ju falenderoj që na ndoqët do të jemi sërish së bashku, kalofsa mirë. Oh, <të> oh,